ky popull nuk bën dot pa analistët. Janë ata që analizojnë çdo gjë që ndodh, janë ata që analizojnë çdo gjë që do ndodhi, sepse janë pjesë të domosdoshme e jetës së realitetit tonë, por ne kemi një nga analistët më të shquar, a ishte Zoti Lapa, dhe unë e kam kënaqësi të aftoj gjithmonë në Papara Night këtu në studion time. Zoti Lapa! Mirë se erdhe. Mirë se gjeta Zoti Lapa. Mirë se erdhe Zoti Lapa. U dhoni, zini vendin tuaj. Kënaqësi gjithmonë t'ju kem, jo vetëm unë, por dhe publiku, telespektatori që, ose dashamirësit e Papara Night, që kam dëshirë të marri një informacion ndryshe nga ajo që përcillet në për media. Kënaqësi është dhe imi asikur. Është faleminderit. Jeni mirë vetë pse u kemi parë në përshumë ekran, jeni shumë i kërkuar. Faleminderit. Atëre, Zoti Lapa, situata, ku jemi? Arestimi ish presidentit Meta, po 29 tetori, vizita e von der Leyen, këto, janë, pra, këtë shkurtimisht, këto... Faleminderit, me keqardhje të them që unë do përgjigjem vetëm për dy pyetjet e para, se për të tretën që më drejtuat ju, jam i ftuar dhe në një kanal tjetër, kam kontratë të rregullt. Po, e kuptova, dhe për misin që kemi bashkë. Po, faleminderit, e kuptova. Atëre, për Ilir Metën. Arestimi i ish presidentit e ish kryetarit, në tjera, po. Ka qenë një skenar i mirë organizuar nga Edi Rama. Qa thua? Po. Edi Rama. Për të jeni sigurt? Po, e dim, po e thati me patë të sigurt. Me një fjali bje që këtë jetë edhe fundi opozitës për zgjedhjet e 2025-ës. Po, shumë e drejt, kësë ja për qarë arsye. Berisha në majtë dritares, kjo, po, e kuptoa drejt. Eshtë si të ta them si një loj shau. Ashtu e? Në shau e kuptoni që po e hangre mbretin. Ska rëndësi ata të tjerë. Ushtarë të këta dhe sa e bukët. Le të kesh qartë të duash që oficer, kuaj, kam barë. E drejt, e drejt. Mosë, Zoti Lak. Pse? Po këtë përgjigje e kisha për në të vëka ushi. A të është një fratio, po mi s'ka gjë. Mi ka dërguar për të tre ditë për parë. Geri, të lutem, du të apresim këtë momentin. Ka dërguar për të tre ditë për parë. Po e këta, mirë, i e me kontrat me... Pra, pa sigurisht. Pra, arestimi i... Ishtë presidentit Ilir Meta, ishte një sjellje flagrante, sjellje keqe, policisë... Minut, tani, sepse që ta bëjmë këshu, bëjmë interaktiv. A i isha u rënda ta? Dijo, e shara e parë duhet këtë qenë rethorës 13.27 minuta, ose diçka e tilë 30.29 minuta. E dëgjuar të shara? Pa, aty është dëgjuar e shara e parë. Si pas informacionëve të tuaj. Pasaj ata janë marë... Policët e kanë marë zvarë, dhe që nga i moment nuk është dëgjuar më asë një, do më thënë, vetëm pas firma, kupton? Kure? O, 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 bë... A janë të, që bëndë... Artiste, kupton? Qa thua, më? Po, edhe atë... Ju i keni nga informatë, burimit të sigur të këto? Burimit të sigur, o kurvë e leshta, o Peqin në fund, pasaj së morë dhe shmesë. A mos ka zjedo vëndin se do të shkonde në burgën e Peqinit? Jo, jo, nese, atë ju e fut Po, e kuptova, po tani, aty në qeli, se ju du të keni burime tuaj, a besoj? Si mbas burimeve mi të mija. Po, të tuaj, sakta. Na i tregov, to, me fjallë, nuk besoj se e ke kontrat me në një ekran. Jo, jo, kombani një qëndrim dinjitos. Dinjitos, asë diskutuar të ashtu. Ka kërkuar të gjitha veglat që ka një palestrë në prisi. Po, që të bëjë sërvitje, po? Irat, këto, e kuptoj, shtangat, po, ato, litarat që bënë që ditë rishë e bënë orën 7 e 7 minuta fix. Qa thua? Po, të këta është shumë i sakë. Po? Dhe fillon ditën me ymnin e Celticut. Ma ekipit futbolit, po? Ekipit futbolit, Celticut. Ako ma këndon për Celticut? Po, po. 30 minutat e para i bërë vetëm 3 qepë, se unë si dikto termat e palesës. Streqim. Po, streqim. Streqim, po. A, bë streqim, ato që gjarë, që më gjarë. Po, po, a shumë bukë. Pasim baron këtë periudhë të sërvitjes, fillon një të sharë, 12 dhe më 13 minuta. Po si le gjep atën policis edhe altin dumanit. E ka të përdiqme me program. Për një paus të vogël dhe pasak në 7-8 këngë. Ato të po. Bile më bëm për shtypje se në njëra shfik sfare o ju malit e argjenta lumës ju se të shmon. Jo më falj. Malit tona janë të larta. Ura tona të gjithë të altra. Po. Po që nga shumë interesant. Po që të rishtë është, që para dite thot janë vasilaci. Hapse i tonë ata o i një meta, janë vasilaci. Janë vasilaci, thot. Dhe mbasa orës dy që ditë rishtë këthet në Vojokush.
Ashtu, ëh? Këndon disa këngë thash të bukura, po i pëlqen shumë ajo në shkollën kuqe të Reluan, ç'është? Te kodre kuqe. Te kodre kuqe. Te kodre kuqe të Reluan. Është ajo e vojë kushit. Vojë kushit. Brenda në Tiranë, lule. Jo, jo, ma trove, ma fat. Nëse, po kërmë. Të lutem tash se. Po, e kuptova, po si parashikoni zgjedhjet e 2025-s? Ka mbaruar. Ka mbaruar. Shqipëria kthehet në Republikë Presidenciale? Çfarë thuam? Domethënë zgjedhjet e 2025 Edi Rama, Edi Rama e kthen Shqipërinë në Republikë Presidenciale? Po. Dhe vetë mo. Ça? Këtë kam për një televizion tjetër. Ha, të kuptova, nuk e kishe për këtu. Po mirë, edhe për ta me publikun, sepse në fundit tu është edhe interesi më i madh në momentin që jeni ju, unë ndjej interesin e publikut. Po, po. Kush mund të jetë arrestimi tjetër big i radhës, i fuqishëm? Pa patur frikë se mund të ndjej një sekret shtetëror. Po, e kuptova. Po. Tjetri është po këtë e kam për ne njuzi, për ne... E mirë, nëse, s'ka i mbaje. Do më falësh, Zoti Lapa, ju si analiste jeni disa kështu të shquar. Kush është motivi që ju dhe heq juve në profesionin tuaj? Në përgjithësi, unë dhe disa nga kolegët e mi, kemi një motiv që na shtyn në këtë profesion. Dhe motivi im, pa patur se nëzirë nëjë sekretet kolegëve, futja pordës, se diçka do mbetet. E kishe për një televizion tjetër. Tani, nga një shi të... Sa është ora një kohë? Ora në këto momente është 9:35. Fix. Pa 20 duhet jemë në. Seriozisht e ke... Qa pyet e kishe këte? Se qa do fillojmë? Jo. Erës tjetër. Erës tjetër, po e kuptova. Falenderoj se që mos të ambashu, ta kesh për një ashtu tjetër. Po, po. Të falenderoj shumë, Zoti Lapa. Falenderoj dhe juve. Kishe kënaqësi. Falenderoj dhe juve.